është një proces për aq kohë sa është një proces mjaft normal. Qytetarët po shkojnë duke votuar, po ndiqen gjitha procedurat e nevojshme sipas kodit zgjedhor. Jam I gëzuar dhe me pjesëmarrjen. Uroj që të mos ngjitet asnjë votues pa marrë pjesë në votime. A ka ndonjë problem deri tani? Deri tani nuk kam ndjenjë për ndonjë problem. Uroj dhe shpresoj që të mbyllet dita pas lloj problemi.